Shikues të kanal 7 ju përshëndet të gjithve dhe uftu të ndishtë një edicionin informativ për ditën e sot me mungesa mjekëve në spitalet e bashkive të përmetit të pelenës me malia i tabu këllësyrës ka bërë që banorët e këtyre bashkive të jenë të detyruar që për një vizit rutin të drejtohen pra spitalit rajonal Omer Nishani në Gjirokastër. Kjo ka sjellë rritje të kostove për qytetarët të cilët kërkojnë shërbime mjekësore. Mungesa e mjekëve specialist në spitalet e bashkive të përmetit të pelenës me malia i tabu këllësyrës ka bërë që banorët e këtyre bashkive të jenë të detyruar që për një vizit rutin apo për një problem të vogël shëndetësor të drejtohen pranë spitalit rajonal Omer Nishani në Gjirokastër. Kjo ka sjellë rritje të kostove për qytetarët, të cilët janë të detyruar që shpesh të marrin taksi për të ardhur në qytetin e Gjirokastrës. Ata shprehen të revoltuar, pasi jo vetëm kjo, por edhe fakti që duhet të paguajnë për vizitat shkakton rëndesë në xhepat e tyre. Sipas tyre, shëndetësia falas ka mbetur vetëm në premtimet elektorale, ndërsa realiteti është krejt tjetër. Po, s'ka në përmet, vetëm grafika. Ju kushton kjo që vini që nga përmet një gjyrokastër? Po, tani do paguajmë taksi detyrimisht. Se po, a shumë e autobusës vjen dot, nuk marron dot punë. Edhe kështu që paguajmë taksi edhe. Po, tani një zgjidhje që do vinë doktora më shumë, që të jenë më të specializuar. Për skaner pa grafika, po skaner nuk ka. Shtë mbarësh këtu, lartë e poshtë që vim, mërdal. Shtë mbarësh këtu, shtë thuash, jo falas të taji, nuk ka falas. Këtu është me lekë zdo gjë, shtë thuash. Për i presë lartë e poshtë, të brethë, me dy plejtë 93 vjeqë, e thot aji falas. Ku është kjo falas? Nuk ka falas. Oja për shlekut, pik, nuk të zgjidhje një hatë. Po për shembull, kirurgu vjen nga Tepelena. Do vi aty vjen te ende vetaj. Tani ko ti do në njerë që zvjen. Vajta një radhën aji siste, s'kisht ardhë nga Tepelena. Unë ka marrë që nga fshati, me mora makinë në dispozicion, ja mora që nga fshati, në përmet, nga përmetin të Gjirokastër. Kështë 20.000 lek dojë nga i fshatit njerë. Edhe 25-30.000 lek dojë Gjirokastër, 70.000 lek dojë. Ku ti gjenë, në 70.000 lek i laqe tani? Mbaruar fare, mbaruar. Ska smi. U zdim asje për të gjë. Nuk dim asje, një lojtë që shka qenë kështu është. Në të njëta djerës. Po të vishin anë e frashrit, edhe këtu, si mos kushtoj. Vetëm shpenzim. Të plotësohen, pëse mos këtë spitalën për med, po të vihuna për med i tani të arxoj 100.000 lek, kur ato 100.000 lek i marri lacit. Spitali rajonal Omer Nishani në Gjirokastër, shpesh, ka mangësi të mjekve specialistë. Dhe ku realiteti është i zymt në qendrën e qarkut, nuk është e vështirë të imagjinohet se çfarë ndodh në spitalet bashkiake. Në situatën e pandemisë, apo në kushtet kur qytetarët nuk kanë të ardhurat të mjaftueshme, rritja e kostove të kurimit, të pasuara edhe nga ilaçet e shtrenjta, shpesh bëhet e papërballueshme për qytetarët. Siguria e karburanteve nuk është e garantuar pasi në vend nuk ka asnjë instrument që kontrollon koncesionarin. Ky është konkluzioni në të cilin ka arritur auditi i kontrollit të lartë të shtetit. Sipas tij, sasia e karburanteve apo pumpave të shitjes është jashtë çdo kontrolli nga ana e subjekteve shtetërore. Në një raport të fundit të kontrollit të lartë të shtetit, theksohet se shqiptarët nuk janë të mbrojtur nga abuzimet që bëhen në sistemin e matjes së sasisë së karburanteve. Sipas KLSH, kontrolli që metrologjia duhet të bëjë mbi pompat e naftës i është deleguar privatit, dhe për këtë arsye nuk ka siguri nëse ky institucion ka kapacitetet të mjaftueshme për të monitoruar koncesionin. KLSH gjithashtu ngre shqetësimin se drejtorisë metrologjisë i është hequr e drejta për të verifikuar instrumentet matse që ofrohen nga privati, dhe kjo ndikon negativisht në të ardhurat e saj dhe përjedhoi në të ardhurat e buxhetit të shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit në auditim ngre pikpyetjen nëse kanë rezultuar efektive politikat e marra nga Ministria e Financave për garantimin e mbrojtjes së konsumatorit nga abuzimet me peshën dhe matjet. Përjashtimi që i bëhet institucionit publik në ushtrimin e plot të funksionit të inspektimit të instrumenteve të verifikuara prej koncesionarëve, të autorizuara nga Drejtoria e Përgjithshme e Metrologjisë, rrezikon të bëjë të pakontrollueshëm instrumentet matse, përdoruesit e tyre dhe shërbimin e verifikimit metrologjik. Nga ana tjetër, shërbimi i metrologjisë ligjore për verifikimin e shpërndarjeve të karburantit dhe gazit të lëngshëm është deleguar nëpërmjet koncesionit, pa ofruar siguri që autoriteti delegues të ketë kapacitete të mjaftueshme për të monitoruar dhe për të mbikëqyrur zbatimin e detyrave të deleguara, si dhe ka patur një metodologji dhe manual mbi mënyrën e monitorimit. Në rastin e karburantit dhe gazit të lëngshëm, praktikisht bëhen të pakontrollueshme instrumentet matse, përdoruesit e tyre dhe cilësia e shërbimit të verifikimit që ofrohet nga koncesionari, duke rritur mundësinë e dëmtimit të interesave të konsumatorit, thuhet në raportin e KLSH-s.
Kontrolli i lartë i shtetit vënë duke se drejtoria metrologjisë nuk ka as ekspert metrolog në komisionin e monitorimit të zbatimit të kontratës koncesionare për shërbimin e pompave të naftës dhe për këtë arsye nuk jepet siguri mbi cilësinë e shërbimit të ofruar prej koncesionarit. Auditimi vijon më tej, duke thënë se inspektoriati shtetëror mbi kryerjes së tregut i është hequr drejta e bllokimit të instrumentit matës, pasi verifikimet dhe kontrollet kryen vetëm nga koncesionari. Pra privati kontrollon punën e tij. Kjo do të thotë se të drejtën e bllokimit, pra marrjen e masës administrative të instrumentit matës në rast të shkeljeve, ligji ja ka njohur koncesionarit. Theksojmë se subjektet autorizuar nga Drejtoria e Përgjithshme Metrologjisë, vetë Drejtoria e Përgjithshme Metrologjisë dhe koncesionari kanë të drejtë vetëm verifikim metrologjik të instrumentit, jo edhe marrjen e masave administrative. Në këto kushte në gjykim të grupit të auditimit, ligjvënësi nuk mund të jetë i sigurt që koncesionari i autorizuar do të bllokojë një instrument të cilin më përpara e ka verifikuar vetë ai. Të gjitha mjetet që ndryshojnë pronësim pasi janë treguar më parë nuk do të kryejnë më kontrollin fizik. Ky vendim kursen kohë dhe ul kostot e dokumentacionit për drejtuesit e mjeteve. Certifikata e kontrollit teknik tashmë përfshin të gjithë elementet e kontrollit fizik dhe si e tillë do të përdoret në çdo ndryshim pronësie të mjeteve. Me një vendim të veçantë, Ministria e Transporteve dhe Infrastrukturës ka vendosur heqjen e kontrollit fizik për të gjitha automjetet, të cilat ndryshojnë pronësin pasi janë regjistruar një herë. Ky vendim që ka hyrë në fuqi në datën 18 janar, sjell një përfitim të ndjeshëm për drejtuesit e mjeteve, si në kohë, por edhe në shpenzime. Adrian Muçelli, kryetari i degës së regjistrimit, bën me dije se përfitimi është i ndjeshëm për çdo qytetar që blen një mjet tashmë me targa. Duke filluar nga data 18 janar i këtij viti, ka dalë udhëzimi numër 1 i Ministrit të Transportit dhe Infrastrukturës, ku midis të tjerave është një lehtësi shumë e madhe përsëri për këta qytetar, pasi për automjetet janë të pajisura me targa dhe qëndrojnë pronësin, qoftë në zyrat notariale apo edhe pranë sporteleve të drejtorisë tonë, nuk do t'i nënshtrohen certifikatës së kontrollit fizik të automjeteve. Kjo do të sjellë një lehtësi në një vlerë prej 1500 lekë të reja ose 15000 lekë të vjetra, një kosto dhe për të gjitha qytetarët të cilët vinë nga vende të largëta, nga rrethet e përmetit të Pelenës, nuk do ta paraqesin më automjetin e tyre pranë qendrës së kontrollit fizik të automjeteve, por do të paraqiten pranë sporteleve të regjistrimit të këtyre automjeteve dhe do të ajornohet leja e qarkullimit dhe certifikata e pronësisë. Këta automjete do të paraqiten vetëm kur ti nënshtrohen certifikatës së kontrollit teknik të automjeteve, e cila është një herë në 2 vite për automjetet e llojit autovetur dhe për një vit për automjetet e kategorive të ndara sipas kodit rrugor. Aktualisht, certifikata e kontrollit teknik do të shërbejë edhe si certifikat e kontrollit fizik. Të gjitha automjetet që kanë një kontroll teknik apo siç njihet ndryshe kolaudim të vlefshëm, përjashtohen nga kontrolli fizik në momentin e ndryshimit të pronësisë. Rastet me COVID-19 janë rritur ndjeshëm gjatë këtij muaji në qytetin e Sarandës. Mjekët epidemiolog bëjnë thirrje për vaksinim masiv, si dhe për respektim të masave anti-COVID. Situata paraqitet relativisht më e qetë në shkollat e qytetit, ku ka infektime, por nuk ka rrezik për mbylljet të tyre. Rastet me COVID-19 janë rritur ndjeshëm gjatë këtij muaji në qytetin e Sarandës. Sipas mjekut epidemiolog Milto Çondi, festat por edhe ardhja e migrantëve ka sjellë këtë shtim të rasteve gjatë këtij muaji. A i bën thirrje për respektim të masave anti-Covid, si dhe vaksinim masiv të qytetarve në mënyrë që të mos ketë përhapje të mëtejshme. Në 2022, hyri me rritje të testimeve dhe me të rasteve pozitiv. Dhe kjo si rezultat ka ndikuar, dhe më thunës, plus grumbullimet e fund vitit, kështu që ka influencuar dhe sezonaliteti dhe periudha e dimrit përveç grumbullimeve që kanë ndikuar sa do pak, po kanë ndikuar. Dhe në qoftë se në muajin dhjetor, ne mesatarin dhjetor e kishim me 20, tani kemi me 36 raste pozitiv në ditë mesatarit dhjetore. Nërsa testime, bie rreth 130 testime në ditë mesatarit dhjetore. Kemi të bëjmë me virusin Omikron, i cili ka dim të gjithë tashmë që përhapet shumë shpejt, po fatmirësisht ka klinik të lehtë dhe kjo tregohet edhe me shtrimin në spital, që nëse me të njëjtën periudhë të vitit kaluar kishim rreth 50 shtrime, tani aktualisht janë 4-5 shtrime. Rreth i Sarandës paraqitet kënaqshëm, mund të themi shumë mirë, jo shumë mirë, po mirë. Ka fluks, po thuaj se çdo ditë,
Mi po të dhënat e sakta, nuk, akoma nuk i kemi të detajuara, vetëm për pjesën populatës që e ka kryer vaksina në Greqi. Tani po idhen gradualisht në sistem. Dhe me një me bindje të plot po themi që rreth 35-20% janë me të vaksinuar me dy doza, që do thotë që kanë krijuar një imunitet vaksinal të mirë. Ndërsa në total, duke marë shumën e vaksinave, i bje tek 65-70%. Aktualisht, Saranda nuk ka një situatë alarmante në institucionet arsimore, edhe pse rastet janë shtuar edhe në shkolla. Gjithsesi, sipas autoriteteve shëndetësore në Sarandë, nuk flitet për rrezik të mbylljes së shkollave apo institucioneve të tjera arsimore. Në këtë moment do të ndalemi te një blok me lajme nga vendi. Bankat kanë ofruar më tepër kredi për bizneset e qytetarëve të 3 muajt e fundit të vitit 2021, që prej periudhës së pandemisë. Nga një vrojtim i Bankës së Shqipërisë, konstatohet se kjo tendencë ka ardhur si pasojë pritshmërive më të mira ekonomike. Standardet të lehtësuara kreditimi u raportuan si për biznesin e vogël dhe të mesëm, ashtu edhe për biznesin e madh. Standardet u lehtësuan në kredite lëvruara me qëllim mbulimin e nevojave për likuiditet, ndërkohë që në ato për financimin e investimeve standardet mbetën të pandryshuara. Po ashtu bizneset, kryesisht ato të mëdha, kanë shtuar dukshëm kërkesën për kredi, e cila u ndikua nga nevojat më të larta për kapitalin qarkullues, financimin e investimeve, ristrukturimin e kompanive si dhe rifinancimin e borxheve ekzistuese. Të favorizuar kanë qenë edhe qytetarët, të cilët kanë dashur të blejnë një banesë. Standardet u lehtësuan në kredit për blerje banesash, ndërkohë që u shtranguan për kredit konsumatore. Në vitin 2020, ekonomia e gjithë botës shënoi rënje për shkak të ndikimit negativ që dha përhapja e pandemisë në vitin e parë të saj. Sipas të dhënave të Instat, ekonomia e Shqipërisë shënoi rënje me 4%. Por në paradoks me të dhënat e Europës, në vend që shpenzimet e familjeve shqiptare të uleshin për shkak se ekonomia ra, ato përkundrazi u rritën. Në vitin 2020, ekonomia e Europës shënoi rënje me 6.4%, por ndërkohë shpenzimet mesatare të familjeve europiane shënuan një tkurje me 8% sipas të dhënave të Eurostat. Në Europë shpenzimet e familjeve shkuan në të njëjtën trajektore me zhvillimet ekonomike, ndërsa në Shqipëri ekonomia ra, por shpenzimet e familjeve për vitin pandemik u rritën me 1.5% sipas raportimeve të Instat. Duke krahasuar me të dhënat e Eurostat, Shqipëria është i vetmi vend evropian që ndon se ekonomia pësoi rënje, shpenzimet e familjeve pësuan rritje. Të dhënat e Instat përmes publikimit statistikat e transportit bëjnë me dije se në dhjetor të vitit 2021, numri i fluturimeve të kryera është 2408, duke u rritur me 2.3 herë në krahasim me muajin dhjetor të vitit 2020. Po ashtu, ky tregues ka pësuar rritje edhe në bazë vjetore nëse do ta krahasoni me vitin 2020. Por si paraqitet krahasuar me vitin 2019. Shifrat tregojnë se numri i fluturimeve nuk ka mundur të tejkalojë shifrat e vitit 2019. Numri i fluturimeve për vitin 2021 është ulur me 8.2% krahasuar me periudhën para pandemisë. Për sa i përket transportit të pasagjerëve sipas të dhënave, numri i tyre paraqitet me rënje krahasuar me vitin 2019, si në rrugë detare ajrore po ashtu edhe në rrugë hekurudhore. Krahasuar me vitin 2019, numri i pasagjerëve që kanë udhëtuar me linjat detare është ulur me 45.2%, ndërsa krahasuar me vitin 2020, shihet edhe rritur me 2.3%. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.